Çfarë do të thot me fjalin që ka shprehur sot? Nuk pres gjë nga gjykatat, çdo gjë që un pres, e pres nga qytetarët e vendosur në këtë mosbindje. Çfarë mosbindje? Kush po e kryen mosbindjen? Zoti Berisha dhe Partia Demokratike ka 4 muaj që thot mosbindje civile dhe ne e pam që mosbindje civile ishte përmbyrësja e karrikeve të deputetëve në parlament edhe ato flakadanët dhe disa tymuse sikur ishin në stadium. Mbështetja i ka rënë, ai ishi bindur që gjykata deri sa shkojnë në këtë situatë është e ka seriozisht. Kjo nuk është një situatë e favorshme ndaj tij dhe ai të vetme shpresë quan mbështetjen, rritjen e mbështetësve popullor që do t'i atashohen, po themi, poshtë shtëpisë të tij, sepse ku do shkojnë këta mbështetës? Nuk e mendoj që Zoti Berisha do bëjë një tërheqje, ai do vazhdoj në pozicionin e tij dhe mendon që duke qëndruar në arrest shtëpia ai mund të ngrejë një revolt dhe një val, por gjasat janë që kjo të mos ndodhë. Dhe Zoti Berisha do të braktiset gjithnjëherë më shumë dhe kjo do jetë një fatkeqësi tjetër për të.